Și de ce mai aveți de dintre șumii mie, am de zon șumii mie, se se permuce în tia, când e la teritorul de mai de zi, de mai si. Aș de tari țiri ca arunga Kosova, pa dui vinte de mai de zi, pute dute, pa șum știri a teritorul de mai de zi. E la e vinte de vapor ca arunga, tu nu ca ce am fost, aș tu le tași, tu le tași, tu le tași, le tași, aș burdua, pa ca ne zi, cine? Me pun, me cranere ne rice, că tu vrei de rupă ta lovița, ai ca burdua, să vezi, tisine, doi ca fantastică, tani është vërsh kamë si i tretë në kampionatin e Mbretërisë me 13 gola në 8 vlexhiro. Dhe për ta është një pas shumë fantastik është dorë i disiplinuar. Për moshën e tij në rrugë ka tani shumë tema, pak ka problem si shtatë ky, pak ka problem si fëmia në moshën e tij diçka të bëri mal ka tim. Për vetë por mund të bëjmë kështu se është një tash shumë mirë dhe do të presim që do të bëhet diçka për tij si një rezultat fantastik. Qëfar i dëshironi në të armën këtë i djali? Ne si klub i dëshironi në të armën të ketë sukses.